e mendonin ndoni ndryshe në fakt, është normale të ndodhi kjo? Unë mendoja që para se presidenti Republikës të njësej për në Kosovë, së pare të eksojt duhet të kishtë të rekordu të gjitha detajet e protokollit dhe të takime që do të zhvillon të. Që për para? Që për para. Mm -hmm. Madje një president që shpalë ditën e vizitës pa rekordu që shka që farë përmbanë protokolle dhe pa e përfunduar të pjesë, a i president është jo serios dhe jo korekt në detyren e ti, me funksionin e ti, por kur kemi të bëjmë me Kosovën edhe me një pamje tjetër për te detyres dhe funksionit të ti. Nga këllë a me kuptoj që a i ka refuzuar në momentin e fundit, për të shkuar në selin e lidhës demokratikët Kosovës. Ndite e djesht me kanë që një këtësune dhe të parë. Kjo do të uh -huh. thotë për mendimin tim se ka patur një aktor të tret i cili ka ndikuar në këtë vendim të ti që në momentin e fundit të mosë pranoj të shkojnë në selin e lidhës demokratikët Kosovës dhe të takoj. E krytajnë e lidhjes demokratike dhe u dheqës tjerë saj lidhje. Tani, kur toni aktori tret dhe kjo që ndodhë në Kosovë, nuk u që është në si aktori tret në një Kosovë? Në aktori, aktori tret në Kosovë ose në Shqipëri. Mm -hmm. Nuk e preashtoj mundësin që tjetët edhe në Shqipëri. Për arsye se nëse nuk është rekorduar, nëse është rekorduar agenda që në fillim mm -hmm. dhe është deformuar gjatë rrugës, atëherë është, kretë arsysh me të mendosh që ka interferenca të jashtme të cilat ka ndikua në të. Duke menduar ndua për aktor në tret, unë mendoj ndoj që kjo aktor duhet duhet të jetë zoti kryminisër i vendit ton për shkak se kam për shtypjen se zoti abdijgjiku në takimin që ka bërë me zoti në rama para disa muajsh dhe për cilin është kritikuar, ka marë përsi për, si për diçka një rol të caktuar. Dhe me sa duket, ato që fa ka marë përsi për në zyren e kryminisës Shqipërisë nuk i ka realizuar. Për pasoj, është gjetur kjo mënyrë për të dhanë një fshikullim, si që dinjë intrigantët ta bëjnë këtë, edhe në momente solemne, si që është vizita një presidenti, për të dhanë një fshikullim dhe për të dhanë që me premtimet që i ka dhanë kryeministit të Shqipërisë nuk mund të luash. Premtimi besoj do të jetë do të ketë lidhje me Open Balkan. Ëh. Mm -hmm. Sepse thirrja në në selin e kryeministit të Shqipërisë një herësh brenda disa ditëve të një sër politikanëve të Kosovës për fshinë dhe Zotën Abdijiku, ishte në këtë kuadrë. Përveqë e në verhojgjajt, nuk besoj se të, të tjiret ka në rëndë akort për një agent të përbashkët me Edi Ramën, e cila sigurisht që kombinohet me agenten e Aleksandr Vucic. Mendoj dhe nuk ka arsye tjetër, sepse duhet të kryohet këj kë incident. Sepse incidenti i kryuar, ullë figurën e presidentin në ratë parë, sigurisht dëmtona dhe imajnë e lidhës demokratike, dhe për këtë arsye lidhja demokratike dhe krejët e sa janë trajtua si neo-Jugoslav nga, nga, nga ndo një eksponent i rëndësishëm i jetës publike në Shqipëri për shka këtë refuzimi si shtuët, uh -huh. por ne nuk po kuptojmë nëse ka refuzuar zoti Begaj të shkoj në takim të kselija lidhës demokratike, apo kjo nuk ka qenë në agendë dhe ka refuzuar lidhja demokratike për të shkuar në takim në selin e kuvendit të Kosovës. është qo... një moment që duhet shërruar. Nëse protokolli ka përcaktuar që në fillim se ku dhe si do bët takimi dhe atëherë, do të dalin se cila palë ka refuzuar. Mm -hmm. Palla që ka refuzuar, atëherë ka një agent të sajnë. E shartë.